Ja, also faleminderit. Ich bin total glücklich gerade, weil Shumë faleminderit për pyetjen. Jam shumë I kënaqur dhe shumë I lumtur për skuadrën. Lojtarët kanë treguar një lojë mrekullueshëm, kanë zbatuar detyrat e tyre me pikëmëri siç I kam kërkuar unë dhe mos të harrojmë se kemi pasur Partizanin kundër, I cili ka pasur edhe deklarata të ndryshme. Dhe kena pasur edhe Partizanin në ishet e fundit ka pasur rezultate shkëlqyera. Edhe kena ditë se s'ka me kanë lojë lehtë, por prapë se prapë ne kemi bërë maksimumin që të arrijmë te kjo fitore. Është një punë shumë e rëndë, është një punë shumë e fortë që kemi bërë të kohë të fundit, por siç e keni pa, ne kemi studiu mirë Partizanin dhe nuk i kemi lënë shumë hapësirë për televizion fush. Dhe mund të them drejtën I uroj djemve çdo të mirë sepse kanë zbatuar punën dhe urdhën tim më së miri me siç kam pritur unë. Unë të them një herë, shijojmë momentin, tre pikët që kemi marrë, për dy neshet që kemi mrapa do flasim. Dhe nga dita nesëme do koncentrohemi dhe përqendrohemi 100% te Laçi. Dhe deshat ju shpjegoj edhe një gjë shumë e rëndësishme, sepse munduar ta them edhe që në fillim që mos parashikojmë të armen kaq shpejt, por t'i lëmi çik hapësir Vllaznisë, po edhe neve që të punojmë. Mund të them se lojtarët janë shumë të uritur dhe kanë treguar aturi edhe në fush. Nuk mund të them se gjithmonë I kemi kushtet më të mira, por prapë bëjmë më të mirën. Dhe çka ka prur skuadra deri tani, rezultatet që na ka treguar, bravo I qoftë.